vdekja le u trimgjini në ambientet universitare u përcëll me shqetsim. Por, po delse të lashe kardiake si kur 23 vjeqari, kanë edhe shumë kosovar në moshën 20 vjeqare. Kjo u bë ditur të premte në ditën botërore të zemrës, në tryezën e organizuar nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Kemi rritje shumë të qartë në këtë vetë bile, në krahasim me 2 për shembull vitet e kaluara. Rritje ka edhe në numrin e intervenimeve. Kemi 153 operime këtë vetë, nëse krahasojmë me vitin e kaluar të njëjtën kohë, kemi pas 91 operime në zemër të hapur, çka është një ngritje për 160%. Zëvendës Ministri Shëndetësis Ali Berisha tha se qeveria po hartën strategji që qytetarët të mësojnë më shumë rrëth parandalimit të këtyre sëmundjeve. Ministria e Shëndetësis është duke bërë një strategji të veprimit ndërinstitucional, pasi që në parandalim duhet nërmerën mosa jo vetëm individuale, po edhe të kolektivitetet të caktuar. Në këtë ditë, në qendrat e mjekësisë familjare u organizuan kontrolla themelore, ndërsa u shpërndan edhe materiale informuese. Vetë pacientët po thonë që këto fushata janë të mirë se ardhura. Po sa ma shpesh për të smutin është ma mirë me i mardhë me bo analiza, me kontrolu. Po mendoj që do të më shpeshtu këtë organizime shkako i smundjeve të popullatës, se kushtet e na si përshifet janë mjaft e vështira. Kjo ditë shënohet tradicionalisht nga Organizata Botërore e Shëndetësisë në bashkëpunim me Federatën Botërore të Zemrës me qëllim të informimit të popullatës për sëmundjet kardiovaskulare.